pjesëmarrëstar të familjes. E kam pa që ke qenë zënë gjatë tërë ditës me gjithatë. Po, realisht babi edhe vllavi ishin prezent, gjithashtu edhe familjar, shok, njerëz të afërt të familjes. Me nanën kam bisedu pastaj. Ishte sadopak e lehtësuar edhe ajo nga dhimbja dhe me thoshte që t'ju falenderoj secilin, media, prokurorin, gjykatën, hetues, dhe secilin për punën që e kanë bërë, dhe sadopak edhe ata janë me të qetë shpirtërisht të themi kështu, pas vendimit. A është kjo drejtësia që e keni kërkuar në vazhdimsi? Po, besoj që kjo është drejtësia që ne e kemi kërkuar që nga fillimi. Dhe a mendoni që ka pas aspekte në proces që nuk janë respektu sa i përket të dënuarit të tretë? Tash, e treguat që do të shkoni në një shkallë tjetër për të apeluar vendimin prej 30 vjetë për kokallën, çka do të argumentoni që tjetë ndryshe, vendimi më jashpër? Duhet kemi parasysh që ankesa i drejtohet një vendimit të shkruan. Pra, jemi në pritet një vendimi që i cili do të marrë formën formale të shkruar dhe bazun në dispozitivi dhe në arsyetimin ati vendimi do të mund të ushtrojmë ankesë, kësaj edhe tash është pak herët me tregu saktësisht, por që në bazë të kualifikimit që gjykata sot